Besimi im t'i lërë vend frikës, u unë do t'i bëj gjërat lëmsh, pavarësisht gjithçka. Mos e harroni këtë mësim. Kur besimi juaj i lë vend frikës dhe ju dini nga vullneti i Perëndisë prej frikës së çfarëdo lloj gjëje, gjithçka që po bëni është po futeni në të lashtë. Katër dekada më parë, ne filluam shërbesën prekja për t'i drejtuar njerëzit në mbar botën në një marrëdhënie më të thellë me Jezus Krishtin. Për gjatë viteve, ne kemi parë madhështinë e Perëndisë, dashurinë dhe bekimin e tij në mënyrë aq të mahnitshme, sa duam që të gjithë ta njohin atë. Ndaj le të hapim fjalën e Perëndisë dhe ta kërkojmë atë së bashku. Sot në programin prekja juftojmë të ndiqni, kur besimi i lë vend frikës. A jeni ndjerë ndonjëherë sikur Perëndia ju ka thënë të bëni diçka dhe jeni nisur ta bëni atë gjë? Por më pas diku gjatë rrugës jeni dekurajuar, diçka ka ndodhur dhe keni vendosur që të veproni në një mënyrë tjetër. Dhe më vonë ju e kuptoni që mund të keni ndjekur rrugën e gabuar. Që ju vendosët baset i bënit ndryshe gjërat sepse dukej më e lehtë, sepse ardhmja juaj dukej më e vështirë, sepse nuk ishte ajo që ju donit saktësisht në jetën tuaj. Dhe kështu çfarë ndodh? Mbase ju nuk keni rreshtur së bëri vetes këtë pyetje. Përse duhet ta ndryshoj itinerarin që Perëndia më ka dhënë mua? Dhe mendoj se një nga arsyet kryesore është që besimi ynë i lë vend frikës. Për këtë unë dua të flas në këtë mesazh. Kur besimi i lë vend frikës. Kur kjo gjë ndodh, ne humbasim. Kur kjo ndodh, ne nuk i bindemi Perëndisë. Kur kjo ndodh, ne shpesh herë nuk themi më kurrë në pikën ku Perëndia synoi që të ishim. Kështu, shembulli i përsosur për këtë është te Zanafila kapitulli 12. Dhe dua që të shkoni atje nëse mundeni, ku më pas do të shohim se çfarë thot. Pra, kapitulli 12 i Zanafilës duke filluar nga vargu 10. Ndërkohë që ju e hapni Biblën atje, le të lexojmë edhe 12 vargjet e para dhe të kujtojmë se çfarë tha Zoti. Ja cili ishte premtimi i tij pa kushte ndaj Abrahamit. Por Zoti i tha Abrahamit, largo nga vendi yt, nga të afërmit e tu dhe nga shtëpia e babait tënd dhe shko në vendin që unë do të tregoj. Këtu kemi premtim të 7 fisht pa kushte që Perëndia i bëri Abrahamit. Unë prej teje do të bëj një kom të madh, do të bekoj ty dhe do ta bëj të madh emrin tënd dhe ti do të jesh një bekim. Dhe unë do të bekoj të gjithë ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që do të të mallkojnë. Te ti do të jenë të bekuara tërë familjet e tokës. Pik. A vutore ndonjë nëse por në këtë pasazh? Jo. Ky është një premtim pa kushte i Perëndisë. Nëse është pa kushte, kjo do të thotë se asgjë nuk do ta ndryshojë atë. Pra, Abrahami në vargjet 7 dhe 8 ishte nisur nga Uri i Kaldeasve për të shkuar në Kanaan, që do të thotë se ai po shkonte në veri dhe përreth drejt Kanaanit dhe shkrimi thot atëre u shfaq Zoti përpara Abramit dhe i tha: "Unë do t'i jap këtë vend pas ardhjes sate." Atëre Abrami i ndërtoi aty një altar Zotit që ishte shfaqur. Së kthehemi u zhvendos drejt malit në lindje të Bethelit dhe ngriti çadrat e tij duke pasur Betheli në perëndim dhe Ajin në lindje. Dhe ndërtoi aty një altar kushtuar Zotit dhe i bëri thirrje emrit të Zotit pra 2 herë. Ja se çfarë bën ai. Kur ndalon dhe lutet, kjo tregon se ai jo vetëm që po e ndëronte Zotin, por po e shpallte të tijen atë tokë. Ai po e shpallte të tijen atë tokë që Zoti kishte thënë. Dhe më pas, nëse do të vini re në vargun 9, Abrami filloi një udhëtim duke vazhduar të zhvendoset në drejtim të Negevit. Tani ai po shkonte në jug, por në vend pati zi buke dhe Abrami zbriti në Egjipt për të banuar sepse në vendin e tij ishte zi e madhe buke. Por ndodhi që kur po hynin në Egjipt, ai tha Sarait, gruas së tij: "Ja, unë e di që ti je një grua e pashme." Dhe kështu kur egjiptasit do të të shohin, kam për të thënë: "Kjo është gruaja ti." Do të më vrasin mua. Por do të lënë të gjallë ty. Të lutem thuaj që je motra ime, me qëllim që mua të më trajtojnë mirë për shkakun tënd. Dhe jeta ime të shpëtoj për hirin tënd,
Sa keq për ty, por unë mund të jetoj vetëm falë ti. Në fakt, kur Abrami arriti në Egjipt, Egjiptasit panë që gruaja ishte shumë e bukur. E panë edhe oficerët e faraonit dhe lavdëruan para faraonit dhe gruan e quan në shtëpinë e faraonit. Dhe ai u sol mirë me Abramin për shkak të saj. Kështu Abramit i dhanë dele, boj, gomar, shërbyes, shërbyese, gomarica dhe deve. Që do thotë se për kësaj gruaje të bukur. Ai mori buaj, gomarica, deve dhe dele. Sot ato do të ishin Mercedes, një Bentley dhe një Rolls Royce. Duhet të merrte diçka. Por Zoti e goditi faraonin dhe shtëpinë e tij me fatkeqësi të mëdha për shkak të Sarajit, gruas së Abramit. Atëherë faraoni e thirri Abramin dhe i tha: "Çfarë më bëre? Pse nuk më the që ajo ishte gruaja jote? Pse më the, është motra ime, kësi soj unë e mora sikur të ishte gruaja ime? Ja pra ku është gruaja jote, merre me vete dhe nisu." Pastaj faraoni u dha urdhër njerëzve të tij lidhur me Abramin dhe ata e nisën atë, gruan e tij dhe gjithçka kishte. I thoni, ç'lidhje ka kjo sot me mua? Në fakt ka shumë. Ndaj dëgjoni me kujdes, sepse tema e kësaj është thjesht kjo: kur besimi lë vend frikës dhe ju filloni të keni frikë që të bëni vullnetin e Perëndisë. Gjë e parë që do thosha është thjesht kjo, pra, që kur kjo ndodh, ndodh sepse fokusi ynë ka kaluar nga Perëndia tek rrethanat tona. Bani mend që ai ndërtoi dy herë një altar për Perëndin. E shpalli tokën për Zotin, u shpërngul në Kanaan, që ishte premtimi Perëndisë së plotfuqishëm dhe shkrimi thotë se ai u shpërngul atje dhe atje në mënyrë të natyrshme ai do të ndërtonte altar. Dhe kur mbërriti atje u habit shumë, në vend kishte rënë zi e bukës. Ai e filloi me besim, por kur rrethanat ndryshuan, ai pati një ndryshim në mendje, një ndryshim në zemër. Ai kishte ndërtuar dy herë altar. Dhe kështu ndaj, mendoni për këtë, Perëndia nuk zihet kurrë në befasi. Ai e dinte që kishte zi bukë atje. Ai e dinte që para se Abrahami të nisej, që ai do të gjendej në një situatë të vështirë, që do t'i kërkonte atij t'i besonte Perëndisë. Dhe kështu, kur i shohim këto gjëra, ne mendojmë dhe arsyetojmë rreth bindjes ndaj Perëndisë dhe themi po Zot, po Zot. Dhe kur gjërat nuk shkojnë ashtu siç e presim ne të shkojnë, ajo po Zot është mbase Zot, mbase Zot ose jo Zot, jo Zot. Pra ajo që ndodh është që fokusi ynë kalon nga Perëndia te rrethana tona. Sa herë që e lejojmë këtë të ndodhë, do të futemi në telashe. Rrethanat janë gjithnjë në ndryshim. Fokusi ynë duhet të qëndrojë se kush është Perëndia, çfarë ai ka premtuar. Ai do të mbajë gjithnjë premtimin e tij. Pra çfarë ai bëri është që i hoqi syt nga Perëndia, i harroi të dy herët që ndërtoi altaret para Zotit dhe adhuroi atë, dhe më pas kur gjërat nuk shkuan mirë, ai zgjodhi të ndiqte arsyen e tij. Arsyeja tha që në Egjipt kishte ushqim, në Kanaan kishte zi buke, dhe kështu ai u shpërngul në drejtimin e kundërt. Dhe ja ku është e vërteta, dhe është një e vërtet madhështore, ndaj duhet ta kuptoni. Dhe kjo është fakti që rrethanat e mia ndryshojnë. Nuk do të thotë se unë duhet të ndryshoj. Nëse Perëndia ju tregon vullnetin e tij për diçka të caktuar dhe ju kërkoni të bëni një gjë, ai kërkon që të ecni me të. Ndaj mbajeni mend këtë, kur ne dalim jashtë vullnetit të Zotit, të planit të tij, të qëllimit të Perëndisë, ne do të futemi në telashe. Dhe së dyti, besimi i lë vend frikës kur ne fillojmë të marrim vendime bazuar në arsyetimin njerëzor, jo te besimi tek Perëndia. Dhe këtë gjë bëri ai. Arsyeja njerëzore tha: "Në vend ka zi buke. Nuk duaj që familja ime të vdesë urie dhe unë t'i humbas të gjithë shërbëtorët, kopen dhe të gjithë qërat e tjera." Dhe kështu, bazuar tek arsyetimi njerëzor, ai bëri atë që arsyetimi njerëzor i tha të bënte. Të gjente ku ishte ushqimi dhe të shkonte atje. Perëndia nuk tha këtë gjë. Premtimi i Perëndisë ishte një premtim i 7 fisht pa kushte. Por kjo ishte diçka e arsyeshme për të bërë, kishte një zi buke, ai kishte shumë shërbëtor, kope e shumë të tjera. Dhe kështu, ja se çfarë mendoi ai në mendje. Ai arsyetoi dhe tani e harroi se çfarë tha Perëndia. Ai mendoi dhe ja, unë do të shkoj në Egjipt për një kohë shumë të shkurtër, do të marr ushqim mjaftueshëm, do të kthehem dhe do të bëj atë që Perëndia më ka thënë të bëj. Dëgjoni. Gjëja më me mend që mund të bëjmë nuk është gjithnjë gjë e dur. Pika e tretë që duhet të kuptoni është kjo: kur harrojmë që Perëndia është sigurues dhe mbrojtës gjithashtu për ne, ne i marrim frenat në duart tona. Po çfarë duhet kishte bërë?
ai duhet të ishte gjynjëzuar, ose do të thosha që duhet të kishte ndërtuar një altar tjetër, pikërisht atje në vendin e Kanaanit, ku ushqimi ishte me pakisë dhe gjithçka dukej shumë keq. Të kishte rënë në gjujin dhe të kishte thënë Perëndi, ja se çfarë më ke thënë ti të bëj. Ja cili është premtimi që ti më bëre. Tani Zot shikoje këtë rrëmuj. Zot, ne nuk kemi ushqim mjaftueshëm, Perëndi, ti je siguruesi im, ti je mbrojtësi im, po tani çfarë duhet të bëj unë? Perëndia nuk ngel asnjëherë pa një zgjidhje për të ofruar. Ai duhet të kishte qëndruar atje ku ishte dhe të kishte besuar atij se edhe në mes të zi së bukës Zoti do të siguronte, por ai nuk e bëri këtë. Ai bëri atë që arsyeja njerëzore i tha, sepse ai harroi që Perëndia ishte siguruesi si dhe mbrojtësi i tij. Dhe ne duhet të bëjmë të njëjtën gjë. Ne shohim përreth, shohim rrethana tona dhe themi po ja. Unë e di që Zoti tha këtë, por kjo na fut gjithnjë në telashe. Kur ne zëvendësojmë fjalën e Perëndis, vullnetin e tij, planin e tij, futemi në telashe. Pra pyetja është, çfarë duhet kishte bërë ai? Ai duhet të kishte besuar Zotit dhe të kishte kujtuar premtimin e 7 fisht pa kushte të Perëndis. Jo nëse ka zi buke, ose nëse më sulmojnë, ose nëse Perëndia tha ja se çfarë do të bëj. Kështu Abrahami vendosi të shihte përreth dhe të pyeste veten, po tani çfarë duhet të bëj, çfarë mund të bëj në këtë pikë? Dhe ajo çfarë ndodhi ishte kjo. Kur Perëndia na thotë të bëjmë diçka dhe ne fillojmë të shohim se çfarë mund të bëjmë, futemi në telashe. Gjithnjë nxjerrin fjalët si e po nuk mundem me këtë, nuk mundem me atë, as me këtë tjetrën. Harrojmë faktin që ndonjëherë Perëndia na tërheq, na sjell dhe na vendos në një vend ku jemi absolutisht plotësisht të varur ndaj tij, duke mos kuptuar që ai kërkon të na mësoj diçka. Që a i kërkon të ta mëson të Abrahamin, unë të bëra një premtim, që do të siguroja për ty, do të mbroja pavarësisht çfar do logje, fjala ime është pakushte. Në vënd që ta beson të këtë gjë, a i harroja të që Zoti tha, a i pa rrethanat e ti dhe tha, kjo nuk do të funksionoj. A i mbase tha, me siguri, Zoti do të më kuptoj. A i keni thënë do njëherë këtë? E di që Perëndia do të më kuptoj, jo a i do të qëndroj më të mirës. Dhe kështu, ai duhet të kishte ndaluar atje, të ndërtonte një altar dhe të thoshte Zot, kam ardhur deri këtu. Çfarë do që të bëj në vazhdim? Ai harroi që Zoti ishte siguruesi. Zoti ishte ai që e thirrri atë, Zoti ishte ai që e bëri këtë premtim mahnitës, Zoti ishte ai që kishte sjell ata deri në atë pikë. Zoti ishte ai që i kishte dhënë atij shërbëtor, një grua të bukur dhe gjithçka. Dhe tani që rrethanat për Abrahamin nuk ishin të mira, ai vendosi të hidhte një hap. Dëgjoni këtu. Kur hidhni një hap të gabuar, duhet a dini që vjen dhe një hapi dyti gabuar, dhe një hapi treti gabuar. Bindja bën atë që Perëndia thot të bëjmë, kur a i thot që ta bëjmë, ashtu si që a i thot, dhe nëse nuk e bëjmë, ajo që ndodhë është që ne e paguajmë çmimin, dhe ja se çfarë bëri e. Pra, në vend që ti beson të Zotit për gjithë shka që kishte nevoj, a i vendosi ta bënde në mënyrën e ti. Dhe, unë mendoj se këtu kemi një shembull të mirë, kur jemi të gatshëm të sakrifikojmë pasurit tona më të çmuara me qëllim që të fitojmë favorin e të tjerëve, ne futemi në telashe. Tani dëgjoni çfarë ndodh. Frika e tij e drejtoi në Egjipt jashtë vullnetit të Zotit. Tani ai po përballej me diçka më të madhe sepse i tha Sarës, unë e di që ti je një grua e pashme. Dhe ai e tha këtë gjë disa herë. Ajo duhet të ketë me të vërtet një grua e bukur dhe unë e di që nëse shkojmë në Egjipt me këtë do të përballemi. Dhe kjo ishte mënyra se si faraonët dhe mbretërit e tjerë veproni shpesh, ata thjesht merrnin gjithçka dhe këtë do që donin. Pra, a ishte nisur në drejtimin e gabuar, dëgjoni, kur ju i hidhni një hap në drejtimin e gabuar, hapi dytë është më i lehtë. Hapi tretë është edhe më i lehtë. Ja pse Zoti do që ne të ecim në vullnetin e tij dhe të besojmë që ai do të bëjë atë që ka premtuar të bëj. Kështu, a i tha Sarës, unë e di që ti e një grua e pashme. Pra ne duaj që të kthehemi te vargu 12 për një çast. Në kapitullin 12. Tani, kur egjiptasit do të shohin, kanë për të thënë kjo është gruaja e ti. Ata do të më vrasin mua. Dëgjoni, po flasin për egoizm, ju lutem, dëgjoni këta. Kur egjiptasit do të shohin, kanë për të thënë kjo është gruaja e ti. Do të më vrasin mua, por do të lënë ty të gjallë. Kjo është ajo që do të mendojnë. Të lutem thuaj që je motra ime me qëllim që mua të më trajtojnë mirë për shkakun tënd dhe jeta ime të shpëtoj për hirin tënd. Për kë po fliste ai këtu? Ai po fliste për veten e tij.
unë jam i gatshëm të hej dorë nga ty, që të shpëtoj jetën time. Tani ai nuk po mendonte se çfarë do të ndodhte pas kësaj. Ai nuk po mendonte se çfarë do të ndodhte në të vërtetë. Ai thjesht po thoshte, unë do të hej dorë nga ty për të shpëtuar kokën time. Dhe çfarë ndodhi më pas? Ai e bën këtë dhe pika e pesë duhet t'ju japësh kjo. Kur ne harrojmë premtimet pa kushte të Perëndis dhe fillojmë t'i druhemi njerëzit, diçka ndodh. Ne jemi në telashe. Tani, unë nuk po them se Zoti po ju bën një premtim pa kushte për çdo ditë, ka premtime pa kushte në fjalën e Perëndis. Por pasi kemi besuar Jezus Krishtit për një kohë të caktuar, ne duhet të kuptojmë se ai do ta mbajë premtimin e tij. Dhe Perëndia u mor shumë me këtë pjesë te Abrahami. Ai mbajti të gjitha premtimet e bëra pa asnjë përjashtim, ja se çfarë do të bëj unë në jetën tënde. Pik. Tani ai gjendej në Egjipt ku nuk duhet të ishte. Dhe mbani mend këtë gjë. Kur shkoni në vendi ku nuk duhet të jeni, do të bëni diçka që nuk duhet ta bëni dhe do të ndjeni diçka që nuk duhet ta ndjeni. Dhe të paguani një çmim që nuk do doni ta paguani. Dhe kështu ai doli jashtë vullnetit të Zotit, ai ishte në Egjipt dhe po përgatitej se si ta zgjidhte këtë rrëmuj ku gjendej. Dhe vetmja gjë që ai mund të kuptonte ishte që ishte i gatshëm të sakrifikonte gruan e tij të bukur. Këtë tha ai që ajo ishte e bukur, dhe kur shërbëtorët e faraonit i panë ata thanë që ajo ishte e bukur, prandaj faraoni e mori atë, ai duhet këtë menduar se ajo ishte e bukur. Unë do të sakrifikoj gruan time të bukur për të shpëtuar kokën time. Dhe kur mendoni se cili është plani Perëndis, kuptoni se kjo nuk është pjesë e planit të tij. Kjo është arsyeja dhe do të më dëgjoni të flas për këtë. Kjo është arsyeja pse ne flasim për vullnetin e Zotit. Vullneti i Zotit është plani Perëndis. Është mesazhi Perëndis, është drejtimi Perëndis. Dhe Perëndia kërkon që ne t'i besojmë dhe t'i bindemi atij. Ne mund të ngrihemi në kishë dhe të këndojmë beso dhe bindu, më pas të largohemi dhe të mos i bindemi atij. Prandaj Perëndia i kishte dhënë atij këtë premtim mahnitës. Dhe tani ai është në një situatë ku ai e dinte se çfarë do t'i ndodhte sepse ky ishte zakoni i tyre. Faraoni merrte gjithkënd që donte, sa herë që të donte. Dhe ai e mori Sarën. Kur themi që e mori Sarën, nuk do të thotë se ai e vendosi atë diku në një platformë. Ai e trajtoi atë si gruan e tij. Kështu, kur i harrojmë premtimet pa kushte të Perëndis, ne fillojmë të kemi frikë nga rrethanat e fusim veten tonë në telashe. Dhe ky është një shembull i përkryer i kësaj. Besimi i lë vend frikës. Kur ne marrim vendime që nuk janë të perëndishme, vendime që janë në kundërshtim me vullnetin e tij. Ai tha ti do të shkosh në Kanaan. Ai nuk tha do të biesh rrugës anësore dhe do të shkosh në Egjipt. Ai nuk i tha Abrahamit, nëse nuk ka zi buke në Kanan. A i tha, unë po të qoj në Kanan, a i është vëndi ku do të rritin njerëzit e mi. Por a i e dëgjoj, për a i ko sa i përshtate e ati. Dhe kështu, ja ku ishte e i tëni. Dhe a i po përbalej me një situatë, që a i e dinde se do t'ishte shumë e vështirë. Mënyra e vetme se si a i do t'imbjeton të kësaj dhe a i e dinde, ishte që t'ishte dorë nga gruaja e tij e bukur. Sepse kështu funksiononin gjërat në atë kohë, nëse faraoni thoshte dua diçka e merrte. Nuk ishte dyshime për këtë gjë. Dhe kështu, pika e gjashtë që dua t'ju japë është kur ne jemi të gatshëm t'ju shkaktojmë dhimbje të tjerëve dhe një dëm të pamas për të mbrojtur veten tonë. Kur bëjmë këtë, do të përballemi me vështirësi dhe mundime. Dhe çfarë ndodh është që kur besimi i lë vend frikës, ky është reagimi. Kur nuk i besojmë më Zotit dhe fillojmë t'i druhemi rrethanave, jemi të gatshëm t'i shkaktojmë të tjerëve dhimbje dhe një dëm të pa mas për të mbrojtur veten. Dhe ai tha, do të më vrasin mua, por do të lënë të gjallë ty. Pra, nëse ti thua se je motra ime, mua do të më trajtojnë mirë, dhe jeta ime do të kursehet prej teje. Pik. Më pas çfarë? Më pas, ti do të jetosh me faraonin për pjesën tjetër të jetës dhe unë do të shkoj ku, jam në Egjipt, ku nuk duhet të isha. Daj, nëse thuaj që je motra ime, mua do të më trajtojnë mirë, jeta ime do të kursehet prej teje. Prandaj, mendoni për këtë.
sa herë që doni të bëni diçka të gabuar. Zakonisht mund të gjeni një arsye mjaft të mirë për ta bërë atë, apo jo? Nëse doni të bëni diçka të gabuar, mund të gjeni një arsye mjaft të mirë për ta bërë atë. Ai e dinte që ajo ishte gabim. Ai bëri një zgjedhje bazuar në arsyetimin njerëzor. Unë nuk mund të qëndroj këtu dhe të ngordh urie. Mund të kthehem dhe të shkoj në Egjipt, të qëndroj atje për ca kohë derisa gjërat këtu të përmirësohen. Më pas do të kthehem. Kur dili nga vullneti i Perëndis, planet e tjera në vazhdim nuk janë të sigurta. Nëse dilin jashtë vullnetit të Perëndis, nuk ka ndonjë ndryshim se cili është plani i radhës. Nëse jeni jashtë vullnetit të tij, nuk keni siguri për hapin tjetër, vetëm nëse po bëni kthesë me Perëndin. Dhe ajo që ai po thoshte ishte, do të shpëtoj veten. Pra, çfarë ndodhi? Shkrimi thotë, për Zoti e goditi faraonin dhe shtëpinë e tij me fatkeqësi të mëdha. Jo vetëm një, fatkeqësi të mëdha. Për shkak të Saraj, gruas së Abramit. Dhe faraoni ishte mjaft i zgjuar për ta kuptuar këtë gjë. Atëherë faraoni e thirrri Abramin, dëgjoni me kujdes, dhe i tha, "Çfarë më bëre kështu? Pse nuk më the që ajo ishte gruaja jote? Pse më the është motra ime, kësaj unë e mora sikur të ishte gruaja ime? Ja pra ku është gruaja jote, merre me vete dhe nisu." Pastaj faraoni u dha urdhër njerëzve të tij lidhur me Abramin, dhe ata e nisën atë, gruan e tij dhe gjithçka kishte. Dëgjoni. Kur Perëndia thotë do të bëj diçka, ai do ta bëj atë gjë. Dhe çfarë bëri ai? Ai dërgoi një fatkeqësi aq të rëndë sa ta kthente përmbys faraonin dhe të gjithë mbretërinë e tij. Merre këtë grua dhe largohu prej tij. Dhe mos u ktheni më kurrë. Tani i gjithë ky realitet thotë se kur besimi i lë vend frikës, ne futemi në telashe. A e kuptuat këtë? Kur besimi i lë vend frikës, ja cili është procesi, ja çfarë ndodh. Dhe, në mënyrë të natyrshme, Zoti e ruajti Sara. Në gjenealogjinë e Jezusit, ne gjejmë edhe birin që ajo pati. E mbani mend se çfarë tha ai, dëgjojni këtë, më pëlqen se si Perëndia e tha. Unë do të bëj një kom të madh prej te. Unë nuk do të bëj ty një njeri të madh prej te, do të bëj një kom të madh. Cili kom ishte ai? Izraeli, hebrej. Unë do të bekoj ty, do të bëj të madh emrin tënd. Dhe vazhdojmë të flasim për të. Kështu ti do të jesh një bekim dhe i tha, dhe unë do të bekoj të gjithë ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që do të mallkojnë. Te ti do të jenë të bekuara tër familjit të tokës. Këtu përfshihemi të gjithë ne. Perëndia e mbajti fjalën e tij. Por mësimi është shumë i thjeshtë. Mësimi është, kur besimi im ti lër vend frikës sime, unë do t'i bëj gjërat lëmsh, pavarësisht gjithçka. Mos e harroni këtë mësim. Kur besimi juaj i lë vend frikës dhe ju dini nga vullneti i Perëndis prej frikës se çfarë do lloj gjëje, gjithçka që po bëni është që po futeni në telashe. Ju kaloni nga ujra me 40 metra thellësi në ujra me 6 metra thellësi dhe nuk dini të notoni. Kjo është një histori madhështore, sepse është një paralajmërim i fortë, që dalim jashtë vullnetit të Zotit, dalim jashtë vullnetit të Perëndis, sepse nuk i besojmë atij. Dëgjoni se çfarë tha ai. Unë do të bëj një kom të madh prej teje. Do të bekoj ty. Nuk do të ngatroj ty. Do ta bëj të madh emrin tënd. Ti do të jesh një bekim. Unë do të bekoj ata që do të bekojnë dhe do të mallkoj ata që të mallkojnë. Këtu përfshihet edhe faraoni. Te ti do të jenë të bekuara tër familjet e tokës. Premtimi pa kushte i Perëndis. Por kur besimi im kalon nga siguria tek fjala e Zotit, te ajo që unë mund të bëj, që duket më e mirë, që duket më e dobishme, më e pranueshme, atëre unë jam në telashe. Pra, kur të shkoni në shtëpi, të bini në gjujmë për të lutur, ose si do që të luteni, base duhet i thoni Zotit, Zot, a jam aty ku duhet të jem? Mos jam nga ana frymërore në Egjipt kur duhet të jem në Kanan, kur duhet të bindem ty të ecë në vullnetin tënd, ti përgjigjem vullnetit tënd në jetën time? Ju ose do t'i besoni atij, ose do të gaboni në jetën tuaj. Dhe e dini çfarë do doja të ulesha me çdo adoleshent dhe t'ju thosha. Dëgjoni.
dëgjoni me kujdes nëse nuk doni të dëgjoni asgjë tjetër. Dëgjoni këtë. Ky është një model hyjnor. Nëse ju sakrifikoni diçka për mëkatin, jeni në të lashe. Amen? Atë ne të falenderojmë për këtë histori. Të falenderojmë për këtë të vërtet. Të falenderojmë për këtë paralajmërim. Dhe të lutem që do ta rrënjosësh këtë në mendjen e çdo personi që e dëgjon në këtë sallë dhe gjithashtu në mbar botën. Nuk ka rëndësi personi, vendi, koha, mënyra. Parimi nuk ndryshon kurrë. Kur ne dalim jashtë vullnetit tënë, do ta gjejmë veten tonë në frikë dhe mbas edhe në tragjedi. Unë të lutem që nëse dikush këtu nuk të ka pranuar asnjëherë si shpëtimtar, jepi atij urtësi, o Zot, që të kërkojë ta falësh për mëkatet, të kërkojë që ta ndihmosh ta kapërcej të kaluarën, të dorëzojë ty jetën e tij pas edhe një dyshim, dhe të fillojë të jetojë një jetë perëndishme. Lutem për këto në emrin e Jezusit. Amen.